Akademiku Artan Fuga bën publike platformën që ka dorëzuar në Ministrinë e Arsimit që prej muajit maj të vitit 2018. Në një bisedë telefonike nga Franca për Report TV, profesori ndalet tek disa nga pikat që nuk pajtohet me platformën e prezantuar nga grupi i punës që ngriti Ministria e Arsimit e kryesuar nga Akademiku Skënder Gjinushi. Akademikët me përjashtim të dy antarëve të kryesisë që i cakton vetë kryesia nuk do të punojnë në administratën e akademisë. Është një nga pikat që Fuga mendon se duhet riparë. Unë mendoj që për t'i zhveshur antarët e asambles nga konflikti interesit, për t'i zhveshur nga burokratizimi, administratën t'a drejtoj administratorët. Nga ana tjetër, profesor Fuga kërkon që akademiku del në pension krahas me dalje në pension si profesor. Ati akordohen një më shumë se sa 2 vjet të tjerë për tej moshës së pensionit. Antari asamblezë dhe akademiku në këtë periudhë kanë një krijimtari kërkimore shkencore originale shumë të dobët. Atëherë, si do vazhdoj ky të jetë antari akademisë shkencave funksional, kur në fakt nuk është më funksional sepse ka dalë në pension atje në institutit? Sugjeron edhe që zvendës kryetari zgjidhet nga kryesia dhe jo nga asambleja, që të mos ketë dyzim drejtimi. Po, sepse dihet prej 15 vjetësh që në akademi kryetari bëhet në kryetar, në kryetari bëhet kryetar, kryetari bëhet në kryetar, në kryetari bëhet kryetar. Dhe pushteti mbetet te disa njerëz, futet në ujëra të kalbura dhe kalbzon tërë sistemin siç e ka kalbzuar. 10 antarë të akademisë kanë firmosur një kërkesë drejtuar Këshillit Drejtues që të bëhet një mbledhje asamblesë ku do të diskutohet në datën 10 janar për datën e zgjedhjeve. Këtë kërkesë profesor Fuga e quan: "Kjo mbledhje është një puç institucional, është një tentativë e shëmtuar e një grupi njerëzish për të rrëmbyer edhe një herë drejtimin e Akademisë Shkencave, pa pritur reformimin e saj." Ka kaluar më shumë se një vit që Akademia e Shkencave vazhdon të jetë në proces reformimi dhe pa pasur një kryetar në krye.